Policia e shtetit në Durrës ka arrestuar dy shtetas italian për dy vepra penale të veçanta. Në rastin e parë, shtetas italian Giuseppe Di Palma, 68 vjeç, që është rezident në vendin tonë, është arrestuar pasi kishte kërcënuar me armë fqinjen e tij. Sipas burimeve zyrtare policore në Durrës, italiani Giuseppe Di Palma banon në fshatin Bishtkamës, në zonën e Katundit të Ri. Për motive që ende nuk janë zbardhur plotësisht, italiani dhe një fqinj i tij shqiptar janë konfliktuar, derisa situata është agravuar në nxjerrjen e një pistolete nga shtetasi italian. Pas ngjarjes, uniformat blu kanë shkuar në shtëpinë e italianit, ku pas arrestimit të tij kanë gjetur edhe armën, të cilën ai e mbante pa leje. Ndaj italianit është ngritur akuza e kanosjes dhe armbajtjes pa leje. Ndërkohë, në pikën kufitare të portit të Durrësit, një tjetër shtetas italian është arrestuar, teksa tenton të imbarkohej në traget drejt Italisë bashkë me automjetin e tij. Gjatë kontrollit, italiani 46 vjeçar Otto Prinot ju gjet një pistolet të cilën ai e mbante pa leje, si edhe 46.750 euro që dyshohet se janë të falsifikuara. Nga verifikimet e kryera ka rezultuar se ky shtetas italian kishte hyrë në vendin tonë nga Maqedonia, e sipas të gjitha gjasave, ka tentuar të hedhë në qarkullim kartmonedhat false. Ende nuk dihet se sa ka qenë shuma me të cilën ai ka hyrë në vendin tonë. Pas arrestimit, uniformat blu të Durrësit kanë bllokuar në cilësinë e provave materiale një pistolet, 50 fishek pistolete, si edhe shumën e të hollave.